nga ana e gardës keni par masa të tilla mbrojtëse, pra nga garda mund të kenë qenë të paisur me arma, po vetëm forcat e ndërhyrjes së shpejtë që pas shumë kohë sot i shohim në parlament. Unë di vetëm që sot garda, përveç gardës zakonshme, që është aty, kishte kërkuar edhe përforcime dhe gjithë muri i hyrës, pra pjesa ballore e parlamentit, ishte blinduar me një gardë rrethues metalik dhe me forca shtesë që nuk janë pjesë e gardës së zakonshme të kuvendit të Shqipërisë. Pra çka do të thotë që kishin ardhur element dhe nën zënë është pohuar nga antarët të gardës që duhet pa tjetër të zbatojmë urdrat sepse na zëvëndsojnë, i kanë zëvëndsuar një piesë, pra ishin marë masa që të, si me thënë, të skanohet çdo deputet sikur të jesh në burgun e sigurisë. Por, zonja Dori, edhe kolegët tuaj socialista kanë thënë që ndihemi të kërcënuar nga sjellja e kolegëve demokratë. Ky është një viktimizim që unë... Burra dhe gra... Shiko, burra dhe gra dhe gra dhe burra gra. Po, ky është një viktimizim që unë nuk habitem fare që vjen nga kolegët socialistë, sepse janë të njëjtët kolegë që as pak nuk preken, nuk ndjehen të prekur nga gjuha që përdor kreu i tyre në parlament dhe ju e keni parë se sa e ullët, se sa e pisët është ajo dhe sa ofenduse, denigruse është, erherë edhe për figurën e gruas, dhe janë po këto kolegë, sidomos më e rëndë, po këto kolege gra, që nuk ofendohen nga madje duar trokasin me gjuhën e pisët dhe tullët që përdorë kryeministri këtij vendi, të cilët nga ana tjetër ndihen të ofenduar, të fyer edhe për gjën më të vogël që mund të dalë nga opozita. Pra, këto janë me dy standarde detyrimisht, se i detyron pozicionit tyre, i ngritjes kartonit dhe nuk pres asgjë, do më thënë, prej tyre, veç se viktimizimin në këtë rast. E qartë, dalemi pat tek aksioni juaj politik, zonja Dori, 7-tor, 17-tor, kanë kaluar 10 ditë nga protesta apo mosbindja civile. Ishte kjo e sotmja një protestë e dytë, por e pa paralajmëruar, ndoshta një plan i menduar nga ana juaj që protestuesit nga bashkia aty bashkoheshin përpara parlamentit, a keni një datë për protestën e radhës, si do të vijojë mosbindja, se u artikuluan shumë qëndrime pas 7-torit dhe kishte shumë eufori dhe optimizëm. Mosbindja do të vazhdojë në kuptimin e aksionit ton politik. Pra ne jemi në aktivitetin ton politik me aksionin ton, me debatin që është publik, që është në rrugë, që është në protest, që është në komisione, pra është në gjitha rafshet, që vazhdon tjetë në formën e rezistencës tek bashkia e Tiranës. Ardhja e sot me në fakt ka qënë totalisht spontane. E pa organizuar. Dhe e thash që ka qënë kryesisht e nxitur, gjithë shka e ka qënë jo detyrimisht. Qëllimi ynë kur vjen çdo ente është vetëm të futemi, të arrim të futemi në kuvendin e Shqipërisë. Okay. Mos lejojmë që kuvendi i Shqipërisë të kthehet në burgun e sigurisë së lartë dhe në burgun privat të Elisas Piropalit dhe të shumicës. Se sot ishte tamam një burg. Pra kuvendi që duhet ketë dyert e hapura sepse është tempulli i demokracisë dhe është i qytetarëve. Nuk mund të shndërrohet në një burg të ekskluziv të majorancës. Sot ishte vetëm majoranca brënda që kishte ardhur herë dhe apo ishte futur në mënyrat e saj, e di garda këto, dhe një rrethim prej hekur, metalik. Dhe forcat shumë të atë gardës që automatikisht ngjason një burgu. Ka patur një reagim edhe nga kolektuajt brënda Partisë Demokratike, se ne kemi diskutuar edhe sot faktin që një pjesë demokratëve bëhen protagonist, në një mënyra apo në një tjetër, një pjesë e demokratëve